Do të vazhdojmë tutje me emisionin Mjeku në Studio. Ju kemi informuar dhe më herët se sot do të flasim për infertilitetin dhe këshilla që do të na jep doktori nga klinika amerikane doktor Behar Kusari këtu në Prishtinë. Por para se të nisim me bisedën dhe doktorin që kam të ftuar në studio, është profesor doktor Çakçi Ljetim, ginekolog obstetër. Neve do t'ju njoftojmë më në detaje për të arriturat, shërbimet dhe gjitha ato të cilat tani mund t'i gjeni në klinikën amerikane doktor Behar Kusari, e cila funksionon tash e sa kohë në vendin ton, ku dihet më është një nga klinikat e cilat ofron hapësirtet luksoze me staf profesional dhe investime në teknologjin më të re sa i përket pajisjeve mjekësore. Për detaje më të hollësishme, ju do të keni mundësi të njoftoheni nga materialet që kemi përgatitur. Klinika Amerikane Dr. Behar Kusari ofron hapsir luksoze me staf profesional dhe investime teknologjike e pajisje mjekësore. Kjo klinik ofron shërbime si në blokun operativ, blokun e otorinolaringologjis, laborator të analizave biokimike, blokun për asistim të reprodukuar, ginekologi, neonatologi dhe dermatologi. Vlen të veçohet se për nënat, bebet dhe pacientët e saj në përgjithësi, kjo klinik ofron përkujdesje profesionale me një ekip mjekësor e administrativ prej mbi 65 vetësh të udhëhequr nga profesor doktor Çakçi Ljetim, ginekolog obstetër, dhe doktor Edi Behota Borovci, ginekologe obstetër. Ju themi se profesor doktor Çakçi Ljetim ka diplomuar në Fakultetin e Mjekësisë në Universitetin e Stambollit Marmara, ndërsa ka specializuar për obstetrik dhe ginekologi në Universitetin Mustafa Kemal, Departamenti i Obstetrikës dhe Ginekologjisë. Më pas, profesor doktor Ljetim përfundoi specializimin e endokrinologjisë riprodhuese, infertilitetit dhe asistimit të reprodukuar mjekësor në Departamentin e endokrinologjisë riprodhuese, infertilitet në Akademinë Ushtarake Mjekësore Gulharan në Ankara të Turqisë. Ndryshe, kjo klinik, sa i takon shërbimit të lindjes në dispozicion për klientët e saj, ka dy salla operative, dy salla për lindje normale dhe 21 dhoma për nënat e posalindurve. Të kthehemi në retrospektiv se si nisi së funksionuari kjo klinik. Klinika Amerikane Dr. Behar Kusari filloi punën që nga viti 1996 në një ordinancë prej 200 metra katror në mbikëqyrjen e doktor specialist Behar Kusarit. Në atë kohë ishte një ndër ordinancat me kushtet më të mira në vend. Me punën e tyre të suksesshme, për kushtimin për ta zhvilluar stafin e vet në mënyrë të jetë profesionale dhe me standarde botërore shkencore pas 11 viteve, në 8 mars 2007 u hap klinika e parë për trajtimin e infertilitetit femror dhe mashkullor. Me një hapësirë prej 800 metrave katror, me staf të gjerë të mjekëve specialistë, teknikëve dhe stafit administrativ, klinika amerikane u shëndrua në pikë referimi për trajtimin e infertilitetit femror dhe mashkullor në vend edhe rajon me besimin që ëdhruan mira pacientë. Me 8 mars 2017, në 10 vjetorin e hapjes e klinikës për infertilitet dhe ginekologi, u arrit dhe vizioni i vetë themeluesit Dr. Behar Kusari, duke përuruar hapsirat e reja të spitalit special për ginekologi, obstetrik dhe infertilitet, me një hapsirë prej 2800 metra katror, të rehatshme dhe luksoze. Tani spitali special është i pajisur me teknologjinë më moderne shëndetësore. Me këtë rast ne takuam zonjën krenare Koseli, e cila u bën nën për herën e dytë, që në fakt lindjen e dytë e realizoi në klinikën amerikane. Sa i përket përshtypjeve të saj rreth përkujdesjes dhe stafit mjekësor në këtë klinik, sipas saj procesi i lindjes ka shkuar për mrekulli. Unë në lindjen e dytë kalova shumë mirë, por në dallim me lindjen normale, kjo është pak një proces më i vështirë. Rikuperimi është më i gjatë, të më thonë, pas lindjes, po prap stafi kanë qenë shumë, stafi mjekësor ka qenë mrekullueshëm dhe procesi ka shku shumë mirë. Tash jemi, të më thonë, në fazën e mas operacionit, edhe mirë përgjithësi, mirë përshka gjithë. Ardhën në klinikën në Amerikane, ishte rastishme apo e zgjodha? Jo, unë e zgjodha vetë, se e zgjodha basi është një ndër më të mirat në Kosovë, edhe jom shumë e kënaqën, po sa që ishtë me doktorin që është kujdes për mu Çakçi Ljetim, edhe gjithë stafi që është kujdes në përkrahje të doktorit.
të qenit shtatzën dhe vet ardhja e një fëmije në këtë jetë është diçka mrekullueshme. Dhe krahas kësaj, sipas neonatologut Faton Gjaka, në këtë drejtim për të ofruar një zhvillim të mirë, duhet ofruar ngrohtësi dhe mbi të gjitha përkujdesje të jetë profesionale. Elemente këto që pa më dyshje ofron për klientët e saj Klinika Amerikane Dr. Behar Kusari. Gjendën aktualisht tre foshnjët kursalinit e kanë të shkëlqyshme, gjendja shëndetësore është e mirë, të gjitha nonat e kanë përfundu shtatzanin në termin, në dhe në para prakisht ka qenje shtatzani e menagju me mirë, nga ona e kolegve që mirën me perinatologjin, ose për cilin e shtatzanis. Lindja po ashtu ka shku pa komplikime, dhe tani gjendje momentale të fëmijëve e kemi të mirë. Fëmijën që posa e vizitu me kontrolu me dhe në prezencën e ju, është një fëmijë që ka peshën 4230, më thënë me peshë më të madhe se sa moshatarët e vetë, që në kupton specifika që fëmijë që du të moshqy me njëherë, më pas kujdes të puna ushqimit. Me këtë rast, Dr. Gjaka këshillon se me anë të menaxhimit sa më të mirë të shtatzanis, problemet eventuale sa i përket zhvillimit të mëdhutjeshëm mund të evitohen më lehtë. Për me pas në rezultatin sa më të mirë në dhe më thonë, fëmiju i shëndosh, kjo në kupton proces kontinuel. Është proces kontinuel të fillu prej gjendjes shëndetësore të nanës, prej para fillimit shtatzanis, komplet cikli i shtatzanis, procesi i lindjes dhe dhe periudha e pas lindjes ose i përsa lindrë në fazën e hershme. Tërë kjo periudhë quhet periudha e perinatologjisë, që detyrimisht duhet të kyqen ginekologu obstetër, neonatologu edhe profilet specifike që kërkohet në këtë periudhë. Një shtatzani e menaxhu me mirë, nuk kupton edhe fëmijë të shëndosh për fundum termin. Një shtatzani që fillon me probleme, normalisht detyrimisht edhe fëmiu teorikisht ka mundësi me pas të lashe. Në fund ju themi se me rastin e festave të fund vitit dhe në shenjë falënderimi ndaj pacientëve të saj, Klinika Amerikane Dr. Behar Kusari nga sot ka filluar me kampanjen e zbritjeve për shërbimet e lindjes. Kampanja e zbritjeve për shërbimet e lindjeve përfshin paketën për lindje normale e cila do të ketë zbritje nga 800 në 500 euro, duke përfshirë për kujdesje ndaj nënës dhe të porcalindurit 24 orë. Analizat e nënës dhe bebës, qëndrimi i shoqëruar dhe vizita e parë nënës dhe bebës, të gjitha këto pa pagesë. Ndërsa pakuja e dytë përmban ofertën për lindje cezariane, e cila përfshin për kujdesje 48 orë, sa është edhe qëndrimi pas lindjes, analizat e nënës dhe bebës, qëndrimi i shoqëruesit dhe vizita e parë e nënës dhe bebës pa pagesë. Edhe të gjitha këto ofrohen për vetëm 800 euro, ndërsa më parë çmimi për këto shërbime ishte 1200 euro. Pra pam zhvillimet hap pas hapi të cilat janë bërë në klinikën amerikane Dr. Behar Kusari këtu në Prishtinë, ndërka që ne do të vazhdojmë me temën në cilë është përcaktuar dhe diskutojmë sot në kuadrë të këti emisioni. Do të flasim për infertilitetit. Me mua në studio është profesor Dr. Çak Qëllietim, ginekolog obstetër. Doktor, mirë mëngjesi dhe mirë se erdhe në studion tonë. Mirë mëngjes. Andaj, ne unë njoftuam nga biografia juaj në pikat të shkurtra për mes kronikës që sa po patëm rastin të shohim. Na intereson edhe pak detaje nga veprimtaria. Ku keni punu para se të vinin në Kosovë? Where did you work before you came in Kosovo, in American clinic? I was working in Istanbul, in a special hospital, and also in university, as a lecturer. Then I came to Kosovo. Ka punuar në Universitet i Ligjëruar dhe ka punuar në një spital ginekologjik në Turqi, në Istanbul. Ok, dhe më thoni tani si po ju shkojnë punët të në klinikën amerikane? Jeni adaptu? And how is it going here? Have you adapt? Yes, I adapt easily because Turkey and Kosovo is very familiar, very similar places. People are same, near the same. I easily adapt here. Kosova dhe Turqia janë shumë të ngjashme me njëra tjetrën, si edhe njerëzit janë shumë të ngjashëm, kështu që po i përshtatet shumë mirë.
Okej, folim pak edhe për stafin mjekësor. E keni gjetur stafin e kompletuar, jeni të kënaqur me bashkëpunimin që keni ndjerë me tjetrin në kështu me radhë. What about the medical staff? Are you satisfied? Are they professionalized? Yes, they are professional. They are expert in their working. And I also, when I came to here before coming from Istanbul, I searched for here, look for the equipments and the staffs. Equipments are the latest technologies that I used to work with it. And also staff are expert in their job. That because of that, I am easily adapt to work here also. As I work in Istanbul, same thing is happening here. Staff është shumë profesional, është shumë I profesionalizuar në fushën e tyre. Gjithashtu në klinikën amerikane ka gjetur një teknologji shumë të avancuar, një teknologji që e ka përdorur të njëjtën në Istanbul. Kjo gjë I ka mësuar që të adaptohet shumë shpejt në klinikën amerikane. Në rregull. Tani do të kthehemi tek tema e cilën veç e kemi planifikuar që diskutojmë sot dhe kam për obligim t'ju them shikuesve se sot nuk do të kemi mundësi të inkuadrojmë telefonata. Doktor, çka është infertiliteti? Na shpjegon më në detaje. Can you explain us what is infertility? Infertility means if a couple cannot achieve spontaneous pregnancy in a year, that is called infertility. Nëse një qift nuk ka arritur që të arrish shtazanin normale për një vit martesë, a e quhet infertilitet. For example, if a young couple without any health problems, nëse një qift I ri pa ndonjë problem shëndetësor, having intercourse at least two or three times in a week without preventing, dhe janë në marrëdhënie për 2-3 herë në javë, provojnë për shtazani normale. At the one year, at the end of the one year, the pregnancy chance of their spontaneous pregnancy is approximately 95%. Dhe shansa e tyre për të arritur një shtazani normale në fund të vitit është 95%. That's for below the 35 years of age of couple. Kjo vlen për çiftet që janë në moshën 35 vjeçare. If this couple can't achieve pregnancy in a one year, nëse ky çift nuk mund të arrijë shtazanin në një vit, they can have infertility problem. Mund të kenë probleme të infertilitetit. Kështu mund ta përkufizojmë infertilitetin. Po, a mund të flasim pak për shkaktarët e infertilitetit? Can we talk more about what causes infertility? And there are lots of causes of infertility, especially age is the most important part of the infertility causes. Ka shumë shkaktar që shkaktojnë infertilitetin, mirë po mosha është ajo që është më vendimtare në këtë shkaktar. And there are also another parts that influence the infertility. If we can give an example, environmental factors. Ka dhe shkaktar të tjerë që ndikojnë, për shembull ambienti. Such as radio waves that is for the cellular phones, wifi. Radio valët nga telefonat, interneti, wifi. Larg telefonave. Yeah. It influences so much. Influencon ndikon shumë. If we put the cellular phones near to your if you put it near to your ovaries or if a man puts it near to the testes, it can easily affect both the eggs and the sperm. Nëse I mbajmë telefonat afër organeve gjinitale, atëherë telefonat sidomos shkaktojnë shumë infertilitet. I dëmtojnë vezët. Also, the foods that we consume. Gjithashtu ushqimi që konsumojmë. If they are not healthy, if they have hormonal things. Nëse nuk janë të shëndetshme dhe përmbajnë produkte hormonale, përmbajtje hormonale. Or genetically disrupted foods that we get or we call if we consume like these foods. Ushqimet organike që janë të dëmshme. It can influence our fertility also. Mund të ndikojnë në infertilitetin tonë. Also infections can influence the infertility. Gjithashtu edhe infeksionet ndikojnë në infertilitet. Also the stress, the lifestyle. Stresi, mënyra jetesës, obeziteti,
Especially for the males, when they are making fitness, if they consume some additives that can harmful for the testes and the hormones, can cause the infertility also. Gjithashtu edhe meshkujt e cilët bëjnë fitness, nëse konsumojnë ushqime, proteina dhe aditiva, ato ndikojnë të gjitha në infertilitetin dhe produktivitetin e tyre. Okej. Dhe tani, doktor, më tregoni me që i diskutuam shkaktarët dhe kaluam në për disa faktoret kështë të cilët e shkaktojnë këtë. Kur propozoni që të bëhet infertiliteti apo fekundimi? When do you propose to do IVF, the artificial fecundation? IVF is the latest part, the end part of our treatment. IVF është pjesa finale e tretmanit tonë, e trajtimit tonë. First of all, we have to explore what is the cause of infertility. Së pare duhet të hulumtojmë cili është shkaktari I infertilitetit. Then I choose the treatment of the solve the cause of infertility. Pastaj zgjedhi tretmanin e veçantë që të zgjedh atë infertilitet. Then if needs, then I go on with the IVF procedure. Dhe nëse është nevoja, pastaj vazhdojmë me procedurën e IVF-it. IVF generally done in patients with unovulatory women. IVF e zakonisht bëhet tek femrat të cilët nuk janë të pleshme. That means who cannot ovulate spontaneously. Ato raste ku femra nuk mund të ovuloj spontanisht. Maybe because of the polycystic ovary. Për shkak të vezëve policistike. Or because of the low ovarian reserve. Ose për shkak të rezervave të ulta vezore. Also, same thing happens to men. E një të njërë ndodhë dhe tek meshkujt. If the sperm count is so low, nëse spermatozoidet janë numër të vogël, sperm quality is so low and the motility is so low, kualiteti është I ullë gjithashtu, then I choose the IVF treatment. Atëherë unë zgjedhë që të shkojmë në procedurën IVF-it. Also, if the tubes are closed, nëse kanalet janë të mbyllura, so there is no way to meet the sperm and the oocyte, dhe ajo gjë ndalon që të takohet veza dhe spermatozoidi. Then I choose the IVF. Also for the latest stage, stage 4 endometriosis. Dhe kështu që unë zgjedhi IVF-in për të trajtuar atë pacienta. At the stage 4 endometriosis, generally I choose the IVF treatment. There are lots of causes that can happen in women's or men's body. And first of all, we try to solve the problem. If we solve with normal way, it's okay. But if there is nothing with solution with normal way, then we go another normal way, the IVF. Ne e shqyqojmë, e analizojmë pacientin. Nëse ka nevoj të trajtohet, e trajtohet para se të hynë në procedurën IVF-it. Momente që eliminojmë shkaktarët dhe pengesat, atëherë vazhdojmë me procedurën IVF-it. Okej. A mund të aspjegoni sa kombinimet të IVF-it artificiali egzistojnë? How many combinations of IVF or artificial fecundation are there? IVF is done with X procedure. X procedure. IVF e bëhet me X procedurën. X procedure is means if we take the egg and we have the sperm, we inject the sperm inside the egg. Procedura është kur e marim qelizën vezore dhe me injekcion marim spermatozoidin dhe e vendosim në qelizën vez. That is the latest technology of IVF, X procedure. Kjo është teknologjia me funda IVF-it, X procedura. In former time, we have classic IVF. Në kohët e kaluara kemi IVF-in klasik. We put the egg and we put the sperm in a dish. E marim vezën dhe spermatozoidin në një enë. We wait for the spontaneous fertilization. Presum për bashkimin spontan. But it was used in former time. Por kjo mënyrë është përdorur në kohët më të hershme. We have IVF procedures with different techniques, such as pulling technique. Kemi IVF të ndryshme, të mënyrave të ndryshme. Njëra për tyre është IVF-i me teknikën pulling.
that I use for the poor responder patients. Që e përdor tek pacientat të cilët who has low ovarian reserve. Të cilët kanë numër të vogël të vezëve. Or I can do IVF with towing procedure. Ose mund ta bëj IVF-in me procedurën towing cryo. Oh, yes, when you kur I ngrin qelizat. Sometimes you develop the egg and you get fertilization the egg with the sperm, you make the embryo. Kur e fertilizon vezën dhe spermatozoidin, ato praqet të fertilizohen dhe I ruan. But the endometrial cavity, uterus, endometriumi ose mitra nuk është e gatshme. That is the baby house. Që është shtëpia e bebës. Cannot be so much prepared for the baby. Nuk është shumë e përgatitur për për qelizën, për embrionin e krijuar. So I can specially prepare the baby house. Unë në mënyrë të veçantë përgatis një shtëpinë e bebës ose endometriumin. Generally, IVF procedure lasts in approximately 70 days. Procedura IVF zakonisht gjatë 17 ditë. And we wait for the approximately 12 or 13 days for the result. Presim diku 12 deri në 13 ditë për rezultatin pasi që të kryhet procedura IVF. From the starting to the result, at 1 month we get the result generally. Prej fillimit të procedurës deri në pritje të rezultatit presim diku 1 muaj. But we don't go in a straight way. Po nuk shkojmë në mënyrë të drejtë. We choose the IVF technique. It depends on the patient needs. Nuk është një procedurë fikse, varet prej pacientit, varet prej gjendjes së tyre të veçantë që kanë pacientat. Because everybody is different. Everybody's personal, like personality, everybody's environmental insight things are different. Sepse çdo njeri është I ndryshëm dhe duhet të ju përshtatemi se cilit ndryshe. So, to get the success, për të arritur suksesin, I focused on the problem. What is the problem? And I choose the right technique or IVF, right technique of IVF to do them. Dhe kështu zgjedhë teknikën e duhur të IVF-it për secilin pacient. Okay, me që kaluam në për këto detaje dhe në shpjegoj doktori për mënyrën e IVF-it edhe llojet e tyre, ne për të vazhduar më tej rreth kësaj bisede do t'ju ftojmë akoma të jeni me neve, nga që po shkëputemi për pak çaste për të prezantuar edhe bllokun e radhës marketingut. Jemi duke u shoqëruar akoma me programin e mëngjesit. Me neve në studio është profesor doktor Çak Gjiljetim, ginekolog obstetër I cili është duke punuar në klinikën amerikane doktor Behar Kusari këtu në Prishtinë dhe tema për cilën ne po flasim është infertiliteti, fekundimi artificial. Ne deri më tash diskutuam sa I përket kësaj teme, mirë po na ngeli edhe pak më detajisht doktorit na shpjegojmë për IVF-in. Si shkon tutje procedura? How is the procedure goes on? In more details. IVF is same as the environment. IVF është sikur se like a nature. Si natyra. If you make IVF in natural way, if you go same way with natural way, you can get the success. Nëse bëjmë procedurën e IVF-it sikur se zhvillohet natyra vetvetiu. For example, if I want to give an example from the nature, if you have a seed, nëse e ki një farë, and you have a scent, edhe e ki tokën, if your seed is quality, nëse fara është kualitetit të mirë, and if your scent is also quality, that there is no stone inside, edhe toka gjithashtu e kualitetit mirë dhe nuk ka gurë, if you put so many water and so many foods to the inside the sand. Nëse e ushqen tokën me ujë edhe me materie ushqyese. If you stretch the sand to get more adaptive for the seed. Nëse e përgatisim tokën me mënyra të ndryshme. Like putting a seed into the healthy sand. Edhe e vendosur farën. A healthy seed into the healthy sand, like this, në tokën e shëndetshme, then you get the
pregnancy. That's the thing zanin. We achieve in American clinic. With the latest technology in American clinic and our latest expert in this field, mine expert and the working staff, embryology and all the staff expert in this field, we make the good quality of seed, like embryo, like good quality of seed. Nëse këtë tokë e kemi të mirë dhe fara është e mirë, atëherë këtë gjë ne aplikojmë në klinikën amerikane. Jemi të profesionalizum në të gjitha aspektet. Embriologjia është shumë funksionale, stafi mjekësor tjetër është shumë funksional, që në të njëjtën mënyrë e bëjmë procedurën e IVF-it, që mundohemi që vezën e shëndetshme ta vendosim në mitrën ose endometriumin e shëndetshëm. After we product the good quality of seed, that is embryo, nëse e prodhojmë, I focused on the sand. Nëse e prodhojmë vezën e mirë që në këtë rast është fara. If the sand is ready for to put the seed, then toka në këtë rast është endometriumi ose mitra, like, dhe është në gjendje të mirë. If there is no stone inside the seed. Dhe nuk ka gur në atë tokë, nuk ka pengesa. If there is a stone like polyp, myom, something like yes. this, we clear the this stones, polyp, like myoma. These things. Then I put the seed into the sand. In a good technique. Then you most probably get the success pregnancy. Okay. Dhe në atë mënyrë arrijet suksesin. Por çfarë ndodh në rastet kur jo krejt organizmat mund të prodhojnë vezë të suksesshme, edhe mund të futen një farën e shëndosh? Çka bënin në ato momente? What can happen when the body doesn't produce healthy eggs, healthy embryos? We try to find healthy eggs. Ne munduemi të gjejmë vezë të shëndetshme. We cannot put any eggs. A woman born approximately 500,000 eggs when she born. Çdo femër prodhon diku 5000 vezë. Trupi I saj prodhon 5000 vezë. Think a box full of egg. Merre sikur një kuti që është e mbushur me vezë. You born with this egg. You have this box. Ajo femër është e lindur me atë kuti me vezë. And in your lifetime there is no putting of egg on it. Gjatë jetës nuk mundesh me vendos vezë. You have a reserve, standard reserve. Lindesh me ato vezë që I ke. Every month 10, 12 or 15 eggs are chosen. But you are going to choose the best 15 eggs every month. Çdo muaj zgjidhen 10 ose 15 vezë, ovulojnë ose zhduken nga trupi, mirë po me IVF zgjidhen ato 10-15 vezë më të shëndetshme. Like you go to market, you have a box of eggs, you try to find the best 15 eggs of it. Sikur kur shkojmë Every në market, you go. Sikur çdo muaj që çdo herë që shkojmë në market dhe kemi një tabull me vezë dhe ne zgjedhim vezët më të mira. You choose 15 and there's By the time, the eggs reserves are get less, and the quality ones are getting less because you choose the best ones. Dhe me kalimin e kohës, ajo kuti shkon duke numri duke u zvoglu, sepse vezët me cilësinë më të mirë vetë janë zgjedhur, kanë shkuar. By the time pass, you have, at the latest age, approximately near to the 40 years of age. Në moshë më të shtyrë, diku në moshën 40 vjeçare. After 36 years. Of age after the 36 years. Pas moshës 38. I'm sorry, 38. 38 vjeçare më saktësisht. The egg quality and the reserves come less. Cilësia e vezëve dhe rezervat e vezëve zvoglohen dukshëm. So we give some supplements. Ne japim disa medikamente. But they are not so magic. Po nuk bëjnë magji. Because you have reserves as you have. Sepse I ke rezervat ato që I ke. We try to find good quality eggs. Ne mundohemi të selektojmë vezët me cilësinë më të mirë. If we have less eggs, we try to collect two times maybe. Nëse kemi vezë më pak, atëherë do të zgjedhim dy herë, dy runde. We select the best eggs. I zgjedhim vezët më të mira. And in our latest technology laboratory.
laboratori embriologjik. We follow the embryos. I përcjellim embrionat. And I select the best embryo. Dhe gjeri embrionat më të mira. Then I encourage the endometrium. Dhe inkurajoj endometriumin with different technique, with different treatments, me tretmane të ndryshme, to get receptivity higher to get the embryo inside the uterus. Për të rritur pranueshmërinë e endometriumit ndaj embrionit. Sa kohë mund të qëndrojnë embrionet në epruveta për të parë rezultate? How long do the embryos stay in the equipments? After the fertilization, 5 days is stayed. Pas fertilizimit, 5 ditë më vonë. Mostly, 5 days, we wait for the blast stage. Presëm për fazën blast, që është faza kulminante e zhvillimit. That means that it's ready seed for to implant in the cell. Që do të thotë se fara është e gatshme për të implantuar në tokë. Okay. Mirë, po jo gjithmonë, të gjitha mund të fekondohen. Ka prej atyre vezet të cilët ruhen. Sa gjatë mund të ruhen vezet në epruvet për në qovë se ka dështim për fekondimin tjetër? How long can embryons be frozen? If we freeze the embryos, it can be stay at least 10 years. There's no limit. Okay. But it's good to use it in 10 years. Embrionet mund të ngrihen diku për 10 vite. Gjatë atyre 10 viteve ato mund të shfrytëzohen. They are frozen in liquid nitric oxide at minus 196 degree approximately. Ato ruhen në temperaturat të përshtatshme dhe me aparaturat të veçanta, diku në minus 100 gradë Celsius. Ok. Mirë, doktor, atëherë më thoni, saherë guxohet bëhet fekundimi artificial në qofë se vesh mund të ketë në do një dështime? How many times can IVF be done? IVF can be done with her if IVF is done with the eggs of this woman till the she has eggs till the man has the sperm, IVF can be tried. Nëse IVF i bëhet me vezët e asaj femre, atëherë deri sa të prodhon trupi i saj vezë, ne mund ta bëjmë procedurën e IVF-it. Gjithashtu edhe mashkulli sa të prodhoj spermatozoid, procedura e IVF-it mund të bëhet sa herë që është e nevojshme. Also, if we have healthy endometrium, there is no limit. Edhe nëse endometriumi ose mitra është në gjenje të mirë, atëherë nuk ka limit. Më thone, në qofë se ka dështime të IVF-it, ka disa raste kur të shtën IVF-it, qëfar bëni në ato momente? Si bëhet trajtimi më të tjeshtë? In those cases that have failed many times IVF, what do you do when those patients come to you? First of all, look for the patient's situation. Try to find where is the problem. Së pari e shoh pacientin, e shoh ku është problemi. That some patients come, they made formerly many times of IVF, but they failed. Vin pacientët when they come first to me, I check for all the situation of them. Nëse një pacient që ka dështuar disa herë dhe vjen tek unë fillimisht marr dhe analizoj gjendjen e tij dhe pastaj sugjeroj se çfarë të bëhet. I look if there's some problem with the embryo or is there any problem with the endometrium, that's the baby house. Shoh, nëse ai pacient ka probleme me cualitetin e vezëve, numrin e vezëve, apo ka probleme me endometriumin, i cili mund të mos jetë në gjendjen më të mirë për ta pranuar embrionin. Then, if the, I solve the problem, where is the problem? Nëse gjej se ku është problemi? Sometimes this, with these patients, I can make the pregnancy injection that encourage the receptivity of endometrium to catch the baby. Tek ta pacienta e bëj një injeksion në mitër që e rrit përqindshmërin e shtazanis. So I can easily get the pregnancy with a good result. For example, dhe mund të arri shtazanin me rezultatet të mira, për shembo? In American clinic, I saw many patients till now,
And one of the example of this patient. Për shembull në klinikën amerikane kemi pas një rast të një pacienti. Was from France. Ishte nga Franca. She tried 10 times IVF before to came our clinic. Ka provuar 10 vite IVF. In a different clinics. Në klinika të ndryshme. When she starts for the first time in our clinic. Kur filloi për herë të parë në klinikën tonë. I searched the patient and solved the problem. And I make the pregnancy injection. E kam ekzaminu pacientën, e kam gjetë ku është problemi, pastaj ja kam bërë injeksionin në mitër. I made the transfer. E kam bërë transferin. Now she's pregnant. Tash është azon. We have so much cases like this. Kemi shumë raste të tilla. We have a good results. Kemi rezultate të mira. Përveç të rasti është një fenomen, 50 viteve mund të realizojë ëndrrën e tij. A ka edhe ndonjë tillë në rast më specifik që keni trajtuar apo keni pasur mundësi të shihni këto ditët e para në klinikën amerikane me që nuk është shumë kohë që ju punoni këtu? Besides this case, do you have any other case that you have treated in American clinic, even though you don't have that much time working here? Yes, we have a, as I mentioned before, we have a good results here. Siç e përmenda më herët, kemi rezultate shumë të mira deri më tani. Especially couples with age between 40, 42, 43 years of age. Veçanërisht me pacienta të moshës 40-42 vjeçare. We get the good results. Kemi rezultate të mira. With pregnancies. Me shtazani. Because we use the high technology equipments. Sepse përdorim mjetet teknologjisë më të fundit. We have so much examples like this I give you before. Kemi shembuj që ju dashë edhe më herët. But this was, I think, the best example for all of them. Po kjo ishte shembulli më specifik që prej të gjithave që deri tash ka trajtuar në klinikën amerikane. Karshi aspektit profesional ka shumë rëndësi edhe përdorimi i aparaturave, me që teknologjia për shkon për para dhe kjo mundëson dhe më thënë që të arjen rezultate në këtë drejtim. Janë 100% kushtet e mira në klinikën amerikane sa i përket realizimit të këtyre rasteve të fekundimit artificial? Technology is very important when it comes to IVF. So is the technology, is the equipment, the medical gadgets, all the things that needed in American clinic to do the job, to do the procedure of IVF? Yes, all the equipments are latest technology. Të gjitha aparaturat janë të teknologjisë më të fundit. And it allows us to get a good success. Na e mundëson që të arrim suksesin. Also, our staff is very expert in this field. Gjithashtu, staffi është shumë ekspert në këtë fushë. So we can easily go to the solution. That is the pregnancy. Shumë lehtë mund të shkojmë në zgjidhje që është shtacania. Okej. Dhe doktor, me që jemi në minutat e fundit të këtij emisioni, a mund të na japni ndonjë këshill për çiftet e reja të cilët nuk kanë arritur të plotësojnë ëndrrën e tyre të kenë një fëmijë dhe çka rekomandoni ju në rastin tuaj? Any advice for the new couples who haven't achieved their dream to become parents? Yes. If a couple below the 35 years of age. Nëse një çift i moshës 35 vjeçare. If they are married for 1 year. Nëse janë të martuar për një vit. But they couldn't get achieve the pregnancy spontaneously. Dhe nuk kanë mundur të arrin shtazanin spontane deri më tani. They have to come to our clinic. Duhet të vinë në klinikën tonë. For to check up about the condition. Për një kontrol rreth gjendjes së tyre. If a couple has age between 35 to 38 years of age. Nëse çifti ka moshën 35 deri në 38 vjeçare. This time interval must be 6 months. Ky interval kohor duhet të jetë 6 muaj. If they couldn't get achieved the pregnancy in 6 months, they have to come to visit us, control us, for check-up. What is the problem? Duhet të vinë për kontroll për të parë se ku është problemi, ku qëndron problemi. After the 38 years of age marriage, pas moshës 38 vjeçare, çiftet e martuara, this couple comes to check-up at the beginning.
këto çifte vinë në fillim të martesës për kontroll. To control the ovarian reserve sperm sperm condition. Like të bërë analizë të rezervave të vezëve si dhe të analizës së spermogramit. Ok, doktor, unë falenderoj shumë për kohën që këndoj sot për shikuesit tanë dhe në njoftove më në detajisht rreth kësaj teme që konsideroj se është shumë e interes edhe tek ne. Faleminderit dhe shumë sukses e punë të barë. Thank you and I wish you success on your job. Thank you so much. Thank you for this good interview with you and faleminderit. Faleminderit gjithashtu. Miqtë të nderuar, ne këtu edhe po përfundojmë këtë edicion të programit të mëngjesit. Ju falenderojmë gjithë juve që ndatë kohën sot për neve dhe vazhdoni t'jeni akoma me programet tjera të televizionit 21. Pas pak do të keni mundësi të shoqëroni me edicionin e lajmeve flash të orës 9 dhe pas kësaj ju pret emisioni i radhës Pritet Gjelbrën, ku atje ju shoqëron kolegu Robert Bojaj. Gjithat mirat dhe ju uroj një ditë këndshme.